Përshëndetje gjithë, mbrapa me është një BMW e serisë 3, i cili është modeli F30. Tash do t'i përmendim disa modifikime që ja kemi bërë më herët edhe disa modifikime që do t'ja bëjmë sot. Ndryshimi par ka qenë grillat, do më thoni kemi larguar grillat e vjetër dhe i kemi montuar grillat i cili quhet double grill ose është grilli style M. Pastaj ndryshimi i dytë ka qenë edhe logoja e zez. Nga logoja që është normale me ngjyrë të kaltër, e kemi bërë logo të zez. Shkojmë ta shohim ndryshimin e radhës. Ndryshimi i radhës kanë qenë kapaket e pasqyrës ose të cilët ndryshe quhen Batman, si dhe sinjalet në formë televizës Matrix. Shkojmë ti shohim edhe ndryshime të tjera. Ndryshimi tjetër ka qenë ose montimi, sës nuk ka pas spoiler hiss, ka pas ndryshim këtu. Ka qenë montimi i spoilerit i cili është pak më sport ose ndryshe quhet Style M. Style M4, më falni. Pastaj këtu në kin fund i kemi marmitat Akrapovic. Domethënë i ka në të dy anët të dyshe. Si dhe modifikimi i fundit do tjetë ndrimi i stopave të thjesht në stopa të faceliftit ose stopa me led. Ky do më thonë ishte ndryshimi i fundit. Këta do më thonë janë stopat të faceliftet ose stopat me LED. Mundim mi parë nga afër. Gjitha tyre sinjalin e kanë në formë televizor ose Matrix. Shkojmë t'i shohim edhe sinjalet e pasqyrës të cilët janë në formë televizis. Ja do më thonë edhe sinjalet Matrix në pasqyre. Ju faleminderit shumë, shpresoj që ju ka pëlqyer pak a shumë ndryshimi i BMW-s. Ndiqni na në videot tona të radhës.